Jemi arbënori fatin, arbënori shumë deshi e ngur, shumë deshi interesante, rezultati është ndru 15 herë në përsi, herë njona, herë skuadra tjetër, në fund patët rastin me, edhe me fitu në deshin, qka nuk shkoj që shduhet në fund? Mendoj që qyshe përcencut edhe u ishte në deshe e hapur në çdo moment se cila do ekip, mirë po mendoj që skuadra yllit pak pat energji më të madhe, ndoshta lojtarët e mi pak u harxhun në aspektin defanziv, se kemi ditur që do ta kemi vështirë ta mbulojmë Lisin dhe Gzimin dhe për këtë jemi përkujdesur maksimalisht gjatë gjithë javës, gjithë që mendoj që deri diku ne kena arritur qëllimin ta mbyllim reketin, po mendoj që edhe topat e humbura në javën e kaluar i përgëzuam lojtarë që i patëm vetëm 7, e këtë javë u kthyn prapë te mesatarja e topave të humbur. Mendoj që energjia 17 më zgaboj, edhe ato në bashkë në qastet vendimtare, pas edhe shumë shuta të hapura, se patëm 40% për 3, nuk ka qenë efikasitet i kesh, po në momente kruciale të ndeshjes kishim kogja shuta të lirë. Në sport ndonjëherë edhe fati sportiv është ajo e cila ndikon dhe mendoj që ajo shuti Armstead në fund ka qenë vendimtar, gjë që mendoj që tani edhe 100 herë ta bëj të njëjtën, nuk mund ta bëj, por Armstead i njihet për ato se veç ke edhe një detaj shumë interesant. Jordan Johnsoni gati ketë u bo triple double. I pati 18 pikë, 9 asistime edhe 9 topa të humbur. Po, mendoj që Jordani sot ja për dallim nga loja kaluam, domethënë që ka qenë kozhashënuesi më i mirë i ekipës. Ne kemi ditur që skuadra, sigurisht se ne skautojmë edhe ata e bëjnë të njëjtën. Dhe sot i kemi dhënë detyrë pak më shumë të përkujdeset për ta krijuar lojën për bashkëtorët. Mendoj që ai ndoshta nuk hoqi edhe din shumë mirë me bu ato, u munduti i gjej edhe normalisht i bëri shumë gabime. Është evidente, normal. Përkundër kësaj lojtarët ton kanë dhënë sot maksimumin, përkundër që kemi humbur, unë i përgëzoj për super angazhim, ne kena një proces tani shumë të vështirë pa urimin, po nuk do të dorëzohemi, klubi jonë kurs është dorëzuar, edhe të njëjtën kohë me knatësin më të madhe ja uroj fitoren yllit dhe trajnerit Endrit Elshani edhe jap mesazh të vazhdojnë me të njëjtin se Made in Kosova nuk ka më të mirë. Faleminderit shumë, edhe diçka, veç pak, s'po të ndryshoj halo, javën arshme, ndeshja radhës. Ja si kalë frishtitët. E keni befasu në fillim, javën arshme? Mirë që më pyte këtë pytje, se dyherë në komentim të kam dëgjuar duke thënë Proton Cable Prizreni e befasoj Prishtinë. Më gëndoj që është befasi, mësi mund të ishihni në deshet direkte, sa herë kemi lujtë me Prishtinën, ka ndohë vjetë që edhe 4 herë i kena mujtë mërëna sezonë, në nuk e që i befasi. Jo Prishtinën, po asë një skuadrë, se kjo skuadrë është dherë ka luftu për trofe, si vjetë ndoshta jo, por sigurisht që për çdo ndeshje ekipa jam është e motivuar për fitore, jo Prishtina po dhe Real Madridit. Për çdo edhe dojmë Arbnorin me këto komentet e ti simpatike. Arbnor, shumë fat, përgatitje të mirë për javën arshme, edhe ta shofim se çka do të ndodhë gjithsesi na pret një ndeshje e mirë javën arshme. Faleminderit edhe për juve, edhe për neve është dorë knaci të udhtojmë së bashku, jeni i veçantë. Faleminderit.